Situata me sa duket është jo thjesht e përsëritur, po bëhet gjithmonë më shumë dramatike. Sepse në rastin konkret më ka qelluar të ndjek të gjitha situatat në Shqipëri, po sidomos ato në Durrës. Përmbytja në këtë në rastin konkret i kaloi të gjitha po themi rastet e tjera. Në rastet e tjera nuk kemi arritur të shikojmë përmbytje deri në zonën pranë Velerës, në zonën tamam në qendër të Durrësit. Pra uji pothuajse i gjithë Durrësi ishte në përmbytje dhe pra nuk kemi vetëm në zonën e Kënetës apo në zonën e më periferike të qytetit apo zonën e plazhit, e cila është një zonë e re që përmbytet. Pra situata tashmë është dramatike. Po në përgatitje në kohën për që më dhat për të përgatitur diçka ose për të marrë disa të dhëna, shikoj që referuar dokumentave dhe materialeve që ne i referohemi teknikisht, vëhet re që në Shqipëri për arsye të përmbytjeve janë dhe si më thanë, përmbytjet janë fatkeqësitë më dominante dhe buxheti për rastet e emergjencës është më i madh ose më mirë përfshin rreth 80% të të gjitha rasteve, pra 84% referuar një raporti të Bankës Botërore. Pra, duket që përmbytja nuk është një fenomen i rastësishëm apo sporadik, por është një fenomen i përsëritshëm edhe brenda një periudhe të shkurtër brenda vitit e jo më vit mbas viti.